Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi bashkë në këtë edicion të ri të RTK Prime. Flasim sonte për zhvillimet e fundit politike që kanë të bëjnë me konstituimin e kuvendit, i cili për të 11 herë ka dështuar që të konstituohet, ndërkohë zhvillimet e fundit janë letrat që po shkëmbejnë mes lëvizjes vetëvendosje përkatësisht kreut të saj zotit Albin Kurti dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës përkatësisht kreut të LDK zotit Lumir Abdigjiku. Derisa dje zoti Kurti i shkruajti zotit Abdigjiku, ky fundit sot i kthej përgjigje duke thënë që nuk e ka në plan që të bëj koalicion qeverisës më të duke propozuar që të ketë një qeveri tranzicioni. Reagimet janë të shumta. Çfarë mund të presim në ditët në vazhdim dhe çfarë mund të ketë tre nesër në përpjekjen e 12 për konstituimin e Kuvendit të Kosovës? Do të flasim sonte me panelin që kam në studio, por do të kemi edhe lidhje drejt për drejt profesoresh Mbesa Luzha, mbrëmë mirë se erdhe. Analistin zoti Xhavi Drenori, mbrëmë mirë se erdhe. Mbrëmë mirë se gjej. Politologun zotin Milazim Koci, mbrëmë mirë se erdhe. Kryeredaktorin Telegrafit zotin Muhamet Reullaj, mbrëmë mirë se erdhe. Mbrëmë bashkëm. Me konsideratën me që e kemi për të parën herë në këtë emision, dua ta nis me zotin Drenori. Zoti Drenori, si ke po këto zhvillimet e orëve të fundit përkatësisht të ditës së sotme me përgjigjen që Lidhja Demokratike e Kosovës përkatësisht kreu i saj zoti Lumir Abdigjiku i dha lëvizjes vetëvendosje konkretisht kryetarit të këtij subjekti politik zoti Kurti, duke thënë që nuk e ka në plan që të bëj qeveri me të, por ka propozuar që të ketë një qeveri tranzicioni. Përgjigjen pak a shumë e kemi prit, sepse ka qenë i krijuar një lloj racioni komunikimit jo të mirë. Pastaj vetë letra publike e zotit Kurti drejtuar zotit Abdigjiku, cila letër realisht përkan përmbajtja, struktura fjalive, lënë të kogja shumë për dëshiruesaj për këtë profesionalizmit dhe një lloj mundësie të bashkëpunimit, po në anën tjetër ne jemi të vetëdijshëm që LDK-ja nuk ka dalë mirë nga zgjedhjet, jo vetëm me rezultatin, por edhe për shkak të unë kam quajt reformës pa përfunduar mirë dhe problemeve me akuza kundër akuza për vjedhjet votave, prandaj janë kanë disa çështje brenda LDK-s, të cila LDK-n e kanë nxorr të papërshtatshme në këtë situatë. Kështu që është prit që zoti Abdigjiku do të jetë në një pozitë jo të lehtë, por një përgjigje të tillë kanë prit. Është në linjën e qëndrimeve që ka pas deri më sot, në përgjigjen që i ka dhënë letrat e kaluara? Pak ka deriju, sepse me gjas ai duhet ta gjejë një farmesi, sepse mrena për mrena LDK-s ku me di se çka zihet, në kuptimin mrena për mrena ku tam strukturës saj, njerëzve me ndikim, të cilët realisht mund të mos jenë këtë në frymën e zotit Abdigjiku, prandaj zoti Abdigjiku do ta kishte vështirë çfarë do vendimit të prerë që do të merrte. Qoftë për të shkuar takim, për provu me bani një koalicion të mundshëm, po edhe një ju as takim as kurrë. Kështu që u gjet një farmesi. Por nëse shiqohet në aspektin e jashtëm të procese demokratike, të cilat nashta si jemi mësuar të kaluar në shumë i përjetu, po unë i quaj normale, në një shtet i cili realisht është të zhvilluar në demokraci, është e re, është të etablu një sistem të ngritjes së institucioneve edhe në forma tjera, jo vetëm në formën që jemi mësuar. Pra pa një koalicion as pari kuvendin, që nuk kemi pas për raste të tilla, kështu që në aspektin e jashtëm është një diçka shumë normale dhe demokratike. Por tash nuk di sa mund të shohem më tepër, apo kishte sa për fillim. Sa për fillim, se do të kem pas pak lidhje drejt për drejt, do të marrim reagimin e lëvizjes vetëvendosje, përkatësisht do të jem vetëm pas pak me zonin Arbresh, kryesiu Hyseni nga lëvizja vetëvendosje, por fillimisht jekim një pjesë të deklaratës të cilin e ka dhënë sot kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës zoti Lumir Abdigjiku në konferencën për media që ka mbajtur duke treguar se çfarë përgjigje ka kthyer zoti Kurti. Ndjekim këtë deklaratë fillimisht. LDK-ja për mungesë besimi dhe duke pasur parasysh stagnimin 4 vjeçar të vendit, po të 4 viteve të shkuara, kam fjalën për rrezikimin e aleancave strategjike të sigurisë nacionale, rrezikimin serioz të demokracisë dhe të lirisë shprehjes, atakimin e institucioneve të pavarura kushtetuese, mos respektimin e vendimeve të këtyre institucioneve dhe mbi gjitha polarizimin e thellë shoqëror, e ka vlerësuar të pamundur bashkëpunimin me lëvizjen vetëvendosje me zotin Kurti. LDK-ja propozon nisjen e këtij procesi fillimisht konsultativ me të gjitha partitë politike shqiptare, me qëllim formimin e qeverisë nacionale të tranzicionit. Pra LDK-ja kërkon unitet gjithë shqiptarë në këtë periudhë dhe formimin e qeverisë nacionale të tranzicionit, një qeveri me afat të caktuar deri në zgjedhjen e presidentit të ri.
Tha, regjia besoj të më kthej në studio, sepse do të kërkoj lidhjen me zonin Arbresh Kryeziu nga Lëvizja Vetëvendosje. Dëgjuam se çfarë tha kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Abdigjiku, duke thënë se e ka vështirë të bashkëpunoj vetëm me Lëvizjen Vetëvendosje duke kërkuar një qeveri tranzicioni të unitetit kombëtar. Zonja Luzha, si e sheh dhe është mundur që të ndodhë kjo? Fillimisht, është një hap shumë i mirë, mbas një barikadimi të gjitha subjekteve, dhe më thonë në pozicione, po themi kështu të palekundura dhe kryeneqe, që vetëm pozicionet e veta me i pas parasysh, edhe vetë letra e dërguar nga zoti Kurti është një hap pozitiv për të lavdruar, pa marrë parasysh krejt çka ka ndodhur. Na kemi thonë këtu disa herë në studio, duhet me gjetë forcë, vullnet, përgjegjësi politike, me i tejkalu gjitha, edhe me pas interesin e vendit. Nga kjo perspektiv, më është duke një vendim shumë i mirë i zotit Kurti që me gjithate e ka reflektu, ka pa që nuk shkohet për para në një mënyrë të ti, që ne mund të përsërisim edhe 20 herë provën e konstituimit kuvendit, qoftë duke bërë mocionin për votimin ndryshe, qoftë duke qitë emrin e zonës Albulena, dhe do të kishim të njëjtin rezultat. Kështu që nga kjo perspektiv më është duke. përgjigje e Abdigjikut për të bërë zgjidhje apo për të mos u gjetur asnjë zgjidhje? Mu është dukur shumë e sinqert përgjigja e zotit Abdigjiku. Edhe ky ka bërë një hap para, prej një pozicionimi, dhe më thënë, të betonuar që ne fare as duam të bisedojme, duam të rrim në opozite, duam kështu, më është duk që shumë të sinqert e ka treguar pozicionin e vështirë që Lidhja Demokratike, duke qenë që gjatë gjithë kohës e ka kundërshtuar e ka kritikuar Lëvizjen Vetëvendosje për shumë nga këto gjëra të cilat i ka përmend, që sipas LDK-s kanë qenë jashtëzakonisht, po themi, probleme ose gabime të mëdha, e kanë gjetë ndoshta si të pamundur tash me gjithë ato vrejtje me shku edhe me bo vetëm këta një koalicion. Na, si që tha dhe Gjaviti, ndoshta nuk jemi mësu me këto zgjidhjet, si me thonë, shumë kreative, edhe ndoshta është mirë me provu një provë të tillë, me pas një qeveri teknike i cila thjesht i kalon këto, i përgatit zgjedhjet lokale, vjen deri tek situata kur bëhen edhe zgjedhjet e reja apo një marrëveshje politike, e kemi një cikël atëherë normal, edhe bëhet një koalicion nëse bëhet për krejt funksionet. Pyetja është zoti Koci se a mund të bëhet një qeveri tranzicioni apo qeveri teknike, si dhe që ta quajmë, me këto numra që kanë subjektet politike, duke ditur që zoti Kurti vështirë që do të pranonte që të lëshonte postin e kryeministrit dhe partitë e tjera nuk e di se çfarë disponimi do të kishin për të bërë pjesë e një qeverie teknike. Tani qeveria teknike ose kjo tranzicioni, siç e quan zoti Abdigjiku, nënkupton vullnet politik fillimisht. Pa vullnet politik ajo nuk mund bëhet. Por nëse ka vullnet politik, bëhet. Tani, në bazë të reagimeve të pasdites, hetoj që nuk ka disponim kushet diçfar nga ana Vetëvendosjes, PDK hesht, nesër, PDK ka thënë që nesër do t'jap qëndrimin e saj. Ka reagim pozitiv, në bazë të asaj që tha zoti Abdigjiku nga ana e AK-s. Nuk jam shumë optimist, sepse nuk jam i sigur që Vetëvendosja pajtohet me një gjë të tillë, por druaj se nuk ka zgjidhje tjetër. Thjesht nuk e çështje që kjo zgjidhja më e mirë, kjo nuk është zgjidhja më e mirë. Po kjo është më pak e dhimbshme. Do të thotë në rrethonat që ne jemi, ne aktualisht gjendemi në situatën ose të shkohet në këtë variant të kësaj qeverie të tranzicionit, që vështirë të bëhet, ose të shkohet në zgjedhje të tjera, të cilat janë zgjidhje edhe më e keqe. Sepse ato zgjedhje të reja nuk mund prodhojnë rezultat tjetër nga ky. Ndryshimi mund të jetë minimal, nuk besoj që mund të ketë ndryshim të raporteve në formë esenciale, sepse problemi është dy janë probleme që janë paraqitur në Kosovë në këtë periudhë. Një, polarizimi jashtëzakonisht i madh, që nuk mund të shkrihet brenda natës, por kjo qeveri eventuale që e propozon zoti Abdigjiku, kjo mund t'i kontribuoj rënjes së tensioneve, rënjes së polarizimit. Por në esencë edhe e dyta që ka pengu formimin e qeverisë, me 48 deputet,
nuk do duhet ishte problem që vetëvendosja ta formoj qeverinë, por kësaj radhe ne kemi një situatë të re, që nuk i kemi pasur nga viti 99, cila është ajo, vetëm me leja këtë ta them. Numri do të thotë 9 ose 10 votat e Komunitetit Pakicë Serb janë të përjashtuara me arsyetim, do të thotë, sepse minimumi është dashur të distancohen nga ajo çfarë ka ndodhur në Bubansk. Nuk e kanë bërë dhe praktikisht janë minus 10 vota. Ky minus pastaj kanë maksimizu kërkesat e pakicave jo serbe, minimum të 5 të tyre ose 6, duke kërkuar secili ministri. Ose ministri ose kërkon komunë 3. Dhe kjo ka bërë që sot partia e parë, këtë rast vetëvendosja, mos i duhen 50 plus 1, po praktikisht 60 plus 1 për ta bërë qeverinë. Se si do të reagoj vetëvendosja, regjia lutem me informoni nëse e kam zonin Arbresh Kryeziu, Hyseni lihet drejt për drejt, apo presim edhe pak disi ta kemi. Meti, po presim që të marrim edhe zyrtarisht qëndrimin e vetëvendosjes për letrën që i ka dhënë sot si përgjigje zoti Abdigjiku, zoti Kurti, ju si e shihni këtë, desi ta kemi atë në linjë. Realisht për mos me udoshme u përsërit të ato që i thanë edhe i dëgjova me shumë kujdes, unë mendoj që dita e nesërme me përgjigjen e PDK-s qartësohet për mua gjithçka rreth asaj se ka po shkon kjo situatë non shkort, non maj. Pse po e përmendin non shkort, non maj? 3 muaj mas ditës së zgjedhjeve, realisht ne po do kemi më shumë afër zgjedhjeve. Situata e nesërme e zotit Memli Krasniqi dhe Partisë Demokratike të Kosovës do ta qartësoj edhe më shumë qëndrimin e PDK-s në relacion. E vetmja mundësi në këtë situatë mbetet koalicion ndërmjet Lëvizjes dhe Vendosjes dhe Partisë Demokratike që Vendosja ka përjashtuar. Në atë që nuk e kemi zyrtare nga 2 bloqet, pra që mund të thuhet. Secila i ka qëndrimet e veta dhe po është e fundit të cilën unë e pres që nesër të ketë qartësim. Dhe kjo situatë pastaj determinueshëm na çon te unë më shumë po e shoh situatën te zgjedhjet. Qëndrimet e vetëvendosjes pas shiko, sot ndodhen realisht 2 sane që fare s'u pëlqejnë. E kemi këtë grupin që e mbështet lëvizjen vetëvendosje dhe reagimet janë anti-LDK në momentin që LDK-ja tha jo. Po që se tishte po, këta do ta lëlzonin LDK-n dhe zotin Abdigjiku si partijet mirë. Po njëjtën kohë i ki edhe grupin që është pro LDK-s, anti-LVV-s, të cilët e çojnë në piedestal zotin Lumir Abdigjiku. Po tishte e kundërta, po që se LDK-ja do shkonte në koalicion ose do ta shonin. Pra, shiko çfarë situate jemi edhe. Pajtona me zotin Koci, nëse se kemi përfaqësuesin e lëvizjes vendosje. Kemi, kështu që do të vazhdojmë pas pak. Zonja Arbresh Kryeziu, Hyseni mirëmbrëma. Mirëmbrëma bashkem. Faleminderit që je në këtë nitë drejt për të marrë edhe qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje pas përgjigjes që ka dhënë zoti Abdigjiku për kreun e partisë suaj, kryeministin detyrë zotin Kurti. Si e keni parë ju si vetëvendosje përgjigjen e kryetarit të LDK-s? Shiko, tash ne vazhdimisht si lëvizje kemi provuar që të bëjmë hapin tutje për dalë prej situatës që është krijuar e që është e panevojshme në fakt, sepse nuk ka pasur ndonjë arsye që një situatë e tillë të krijohet në Kuvendin e Republikës Kosovës, aq më tepër jo kur jemi tek çështja e konstituimit të kuvendit. Dhe përgjigjja që është marrë sot prej kryetarit të LDK-s, mendoj që ka treguar dhe një herë që ata nuk janë të gatshëm të ecin përpara dhe se për ne është e papranueshme që në këtë rast të jepet një propozim i tillë për një qeveri tranzicionale, ndërkohë që po flasim pra për një mundësi bashkëpunimi në mes të 2 subjekteve politike në që situata të zhbllokohet dhe të ecin përpara me proceset e tjera. Megjithatë, kjo ka qenë përgjigjja që e kemi marrë dhe sigurisht që ne do të vazhdojmë të provojmë që situata të zhbllokohet, megjithatë duhet ta kuptojmë që çështja e konstituimit të kuvendit është përgjegjësia e secilit deputet të Republikës Kosovës dhe duke qenë se është përgjegjësia e secilit deputet, mendoj që secili duhet ta ketë drejtën e plot të veprojë ashtu siç ata mendojnë të veprojnë, sepse ne dimë që madje brenda kuvendit, brenda partive politike ka deputete dhe që kundërshtojnë qëndrime që subjektet e tyre politike i mbajnë dhe mendojnë që duhet veprohen ndryshe në drejtim të zhbllokimit të situatës dhe unë do dëshiroja shumë që kjo gjë të ndodhte, që këta deputet lejohen të marrin vendimet e tyre për të ecur përpara pavarësisht faktit që krerët e subjekteve politike. Zonja Kryeziu, a i keni të konfirmuara këto
që i thoni që ka deputet që do të votonin, po them kështu kushtimisht, duke ju referuar juve që po t'i lejonin partit, ata do të votonin kandidatën tuaj për kryetarët e kuvendit, sepse partit tjera thonë që këto janë vetëm hipoteza. Sigurisht që do të thonë kështu, sepse nuk pres që këto parti politike dalin dhe deklarohen që po brenda subjekteve politike të tyre edhe ka deputet që mendojnë se duhet veprojnë ndryshe prej qëndrimeve që ata po i mbajnë, po unë e di që ka deputet në kuvend, sepse ne zakonisht bisedojmë me ta bashkarisht kur jemi në seanca, pavarësisht që janë të shkurtra, por megjithatë flasim, ndrojmë 2-3 llafe dhe i kuptojmë qëndrimet e njëri tjetrit, dhe unë e di që ka prej tyre që do dëshironin shumë të votonin ndryshe prej asaj se si kanë votuar deri më sot, në mënyrë që situata të zhbllokohet dhe konstituimi i kuvendit të ndodhë. Unë do ta kuptoja një qëndrim të tillë në rast se do të merrej në momentin kur do të ishim në fazën e votimit të qeverisë, por ama kur jemi tek konstituimi i kuvendit, mendoj që duhet të respektohet e drejta e partisë fituese për të propozuar kandidatin, njësi që do të respektojë më pastaj e drejta e partive të tjera për të propozuar kandidatët e tyre për nënkryetar të kuvendit. Por ka janë disa deputet cilët do të votonin ndryshe dhe besoj që në qoftë se votimi i fshet do të lejohej të ndodhte, duke u votuar prej partive të tjera opozitare për atë cilat nuk po marrin pjesë në votim, ndoshta do të mund të shinim një rezultat ndryshe prej atij që kemi parë së fundi. Okej, edhe për këtë çështjen e votimit të fshet ka dilema dhe polemika të shumta sepse partitë përveç vetëvendosjes, po them partitë shqiptare, po thonë që nuk është demokratike dhe s'është sipas rregullores dhe kushtetutës që ndrohen rregullat në gjysmë të lojës, po të kthehemi te ajo që e nisëm bisedën. Çfarë thot për ju fakti që vetëvendosja thotë që nuk mund të ketë besim mes tyre dhe lëvizjes vetëvendosje sepse e kaluara ka treguar se me ta, pra LDK-s dhe vetëvendosje sepse e kaluara ka treguar që vetëvendosje nuk bashkëpunon siç duhet mes tjerash në letrën që e ka dhënë zoti Abdigjiku për lëvizjen vetëvendosje. Unë mendoj që ka për te këtyre arsyetimeve cilat janë dhënë në këtë letrën e zotrit Abdigjikut. Mendoj që ne kemi një dëshmi të asaj se si do të mund të kishim funksionuar nëse do të vepranim vërtet drejt arritjes së atyre objektivave të cilave ja kemi vënë vetës. Unë mendoj që këtu është dikush tjetër ndryshe prej vetëvendosjes që është dorëzuar gjatë rrugës dhe ka hequr dorë prej arritjes së këtyre synimeve që kanë qenë synimi unim përbashkët në kohën kur është arritur ky koalicion. Por prap mendoj që do të mund kishte hapësirë që e njëjta të ndodhte tani dhe kjo të bëhej, le të themi, për të mirën e qytetarëve të Republikës Kosovës, në mënyrë që proceset cilat kanë mbetur pezull për shkak të mos konstituimit të kuvendit dhe mos krijimit të qeverisë së re të shtyhen përpara dhe të ecin tutje. Në qoftë se do të kishte pasur vullnet që të ndodhte kjo, do të ndodhte me një përgjigje ndryshe prej kësaj që e kemi marrë sot, por unë mendoj që nëpërmjet kësaj përgjigje ne kemi kuptuar që LDK nuk ka ndryshuar dhe se nuk është interesuar të ecë përpara në kuptimin e veprimeve konkrete që shkojnë mirën e qytetarëve të Kosovës, por duan të vazhdojnë të kontribuojnë edhe më tej në mbajtjen pezull të procesit të konstituimit të kuvendit, duke mos marrë pjesë fare pra në votimin tash të komisionit ad hoc më parë duke votuar kundër saj përket kandidates që ka propozuar partia fituese pra në këtë rast lëvizja vetëvendosje. Unë mendoj që këta dha një mesazh ndryshe, pra këta nuk duan një koalicion me lëvizjen vetëvendosje, një koalicion të tillë siç edhe qytetarët ndoshta e duan më shumti në këto momente, por ndoshta duan të rikthehen në ato tipet e koalicioneve me të cilat janë funksionuar, janë mësuar të funksionojnë më shumë se sa mund të funksiononin me ne. Dhe unë besoj që kjo në të kaluarën ka ndodhur pikërisht për shkak të këtyre synimeve për cilat unë fola, sepse janë dorëzuar gjatë rrugës, por me të tjerët janë mësuar të funksionojnë si të tillë dhe prandaj kanë quar përpara mandatet e tyre. Zonja Kryeziu, kemi edhe pyetje nga paneli që kanë në studio. Zonja Luzha fillimisht? Përshëndetje Erbrisha. Deshta me të pyet, me thonë, situata është shumë e thjeshtë, do më thonë kemi një mundësi, ose shkojmë kështu e zgjasim edhe një 3, 4, 5 muaj, 6 muaj deri kur të vjen koha për eventualisht zgjedhjet e reja, të cilat mund të jenë ose bashkë me zgjedhjet lokale, ose në shkurt kur s'ka dhënë presidenca, pra pa qeveri të formume, por me
me këtë konstelacion që po e quajmë qeverinë e detyre që s'është se ka mos pajtime, a mund t'jenë tash edhe deputet edhe kryeministër në detyre tjera. Pra kemi një mundësi këte, edhe një mundësi tjetër, një propozim që një qeveri teknike që është ma legjitime se me qenë dikush qoftë në detyrë ose pa një farloj mandatit qartë, me e qenë në këtë tranzicion, me i përgatit zgjedhjet lokale, me përgatit terenin për eventualisht zgjedhjet e ardhshme. A mendon që, për shembull, cila prej këtyre situatave mendon që është më e favorshme? Unë e kuptoj që në situatë normale lëvizjave të vendose normalisht që ka të drejtë si parti fituese me synu, me realizu, si me thon atë misionin me kryeministrin mandatarin që i ka pasur gjithë ato, por në realitet i kemi dy situata të dyja, domethënë që janë shumë të mundshme me ndodh, cilën do të preferoni ty që është më e mirë? Shkoni, vazhdimisht kemi provuar që të nxjerrim opsione ose të japim alternativa për të zhbllokuar situatën prej bllokadës që tashmë është krijuar. Sigurisht që ne nuk jemi dakord dhe nuk është se nuk është shqetësuese fakti që po hym në të 12-ën seancë me radhë nesër në tentativën e 8 për votimin e kryetares së kuvendit dhe kjo gjë po dështon në vazhdimsi, por besoj që këtu nuk ka ndonjë arsye për të mos e shtyrë përpara këtë proces, sepse ju e dini që pikpyetja është vetëm tek emri i kandidatit, pra po kontestohet emri i kandidatit që partia fituese ka propozuar, duke u gjetur vetëm si pretekst për të mos e shtyrë procesin përpara dhe nuk është se lëvizja vetëvendosje po dëshiron ta mbaj situatën të tillë, sepse ne vazhdimisht kemi qenë aty duke votuar për dhe na janë bashkuar dhe një numër i partive pakic që janë pjesë e kuvendit, ndërkohë që partitë e tjera, në këtë rast PDK, LDK dhe AAK kanë vepruar të kundërtën, pra kanë ndihmuar bllokimin e procesit. Po e provon të njëjtin rezultat dhe unë po besoj që po e provon rezultatin që këto parti po duan ta kenë në kuvend, e ndoshta pikërisht kjo letra që sot u dërgua prej zotëri Avdigjikut me këtë kërkesën për krijimin e një qeverie teknike, tregon që ndoshta këtu dhe është synimi, pra që ata të futen që të gjithë në lojë, por ama kjo nuk mendoj që është veprimi i duhur, sepse tash dorën zemër ne nuk mund presim prej një subjekti politik që ka dalur i treti në zgjedhjet e nëntëshkurtit të udhëheq një fushat konsultimesh me subjektet politike për të krijuar kinse një qeveri e cila do të krijonte stabilitet, përderisa pikërisht kjo parti politike po kontribon në destabilitetin e kuvendit të Republikës Kosovës, duke mos marrë pjesë në votim dhe duke mos shtyrë përpara procesin e konstituimit të kuvendit. Zonja Kryzi, ju po thoni që kjo është arsyeja që e kemi vetëm një parti tjetër që është e 4-ta ose e 5-ta me radhë, e cila deri më tani është përgjigjur pozitivisht kësaj ftese, dhe këtu sikur ka një tendencë që të tërhiqet vëmendja prej asaj çfarë lëvizja vetëvendosje ka kërkuar, pra një marrëveshje politike të mundshme në mes të dy këtyre subjekteve politike në që situata të dalë prej këtij bllokade që është. Pra ju si vetëvendosje nuk do t'i përgjigjeni kësaj iniciative së zotit Avdigjikut për të pasur konsultime, për të pa potencialisht mundësinë e formimit të një qeverie tranzicioni? Shiko, lëvizja vetëvendosje ka fituar 48 mandate në zgjedhjet e nëntëshkurtit, ndërkohë ka vetëm 20 mandate LDK, e cila po kërkon që sa të jetë në krye të kësaj fushate ose të këtij procesi negociatash derisa të arrihet një marrëveshje sipas tyre për një qeveri të mundshme teknike. Tash na vjen shumë keq, por duhet ta pranojmë realitetin dhe LDK do duhet ta pranonte realitetin që është e treta parti politike me radhë dhe vullneti i qytetarëve nuk ka qenë kështu siç ata po duan ta krijojnë sot nëpërmjet kësaj përpjekjes për t'u kthyer në subjektin politik i cili kinse po jep kontribut në krijimin e një stabiliteti politik në vend, sepse ata në fakt po e bëjnë të kundërtën dhe unë mendoj që për këtë janë të vetëdijshëm, madje secili qytetar sot, sidomos pas kësaj letre që zotëri Avdigjiku i ka dërguar kryeministrit Kurti, pra nuk mund presim prej subjektit të tretë politik që i ka 20 mandate, na
tregoj ne që i kemi 48 se si të veprojmë dhe a mundem me ndërhyt lutem pak? Zonja Kryezio. Zonja Kryezio, nëse mundesh pak, për shkak që jeni online edhe s'po dojmë ju ndërprej mirë, po a mundesh të lutna diçka pak më konkretisht me na thonë. Hajde të ndalemi pak te çështja e nesërme. Jemi të folë që 10-11 herë është duke dështu konstituimi. Është fakt që ju thatë partia e tretë nuk i ka numrat dhe nuk i takon, po është fakt gjithashtu zonja Kryezio që jo nuk i keni numrat për me zgjedh kryetarën e kuvendit, sepse si keni pas. Pra është fakt gjithashtu që jo nuk i keni pas numrat për me zgjedh kryeministër për herë të tretë zotin Kurti, sepse o dash negociata me parti tjera, me grupet minoritare, me kurzimet e tyre. Pra është fakt që ju e keni qenë gjithashtu një letër të Lidhja Demokratike sepse keni pas nevojë për numra. Dhe tashmë çështja kryesorin këtë diskutim është mos mi vazhdu këtë diskutimi i akuzave dhe kundër akuzave, se knej po kërkoni bashkëpunim, e knej po vazhdon akuza s'mujnë këta me në kalzu. Nuk vazhdon që kë loj komunikimi pasaj me dikën që donë me pas... Ta përfundojt, lutna dhe pytja. Pra, nuk mundi me në njëtë nënë me akuzu, në nënë tjetër me thonë, po zbojnë këta, hajde të bashkëpunojmë, se nuk shkam pak logjika. Pytja është, nesër, në seancën e ri, e cila pritet të mbahet në ora 10, ju nëse i keni numra e zgjidhni në zonën Albulina Axhio dhe vazhdon cikli 2 pastaj i konstituimit. Pra, nuk po ndodh kjo. Qëndrimi i lëvizjes vetëvendosje po thotë që ne jemi kundër idesë së zotit Abdi Xhiku për qeveri tranzitore. Atëherë, çka është zgjidhja sipas lëvizjes vetëvendosje? Zgjedhjet apo një koalicion tjetër i mundshëm me Partinë Demokratike, apo një vazhdimësi kështu duke shku në pafundësi çdo 48 orë. S'ka opsione tjera, zonja Kryezio. Shiko, tash unë mendoj që nuk pajtohem atë që ne nuk duhet ti akuzojmë LDK-n edhe ti jemi kundër kësaj kërkesës së LDK-s, sepse ky është qëndrimi juaj, por unë mendoj që është gabim dhe unë mendoj që duhet definitivisht të flitet për atë çfarë ndodhi sot me letrën e zotrit Abdi Xhikut dhe që është në shpërputhje le të themi me atë çfarë mund të presësh për një subjekti që është i treti i dalur nga zgjedhjet e 9 shkurtit. Megjithatë, nesër ne do të vazhdojmë tek aty ku kemi mbetur, pra tek formimi i komisionit për mundësimin e votimit të fshehtë, edhe do të vazhdojmë me të njëjtin propozim që ka pasur lëvizja vetëvendosje për kandidat për kryetar të kuvendit, sa i përket asaj se a i kemi ne numrat apo jo, po flasim për konstituimin e kuvendit dhe jo për formimin e qeverisë dhe nuk do duhej ndoshta ta hidhnim diskutimin tek ajo se a i kemi numrat për qeverinë apo jo, sepse nuk është konstituar ende kuvendi. Ndoshta edhe mund t'i kishim për qeverinë, po t'ishte kjo pikë e rendit të ditës, por ama po flasim për konstituimin e kuvendit dhe për një çështje që është bllokuar pikërisht për këtyre partive politike, të cilat sot po mendojnë që ndoshta edhe mund të krijojnë një zgjidhje tjetër. Le ta bëjnë, por le ta bëjnë par lëvizjen vetëvendosje. Unë mendoj që nëse lëvizja vetëvendosje nuk do të jetë pjesë e kësaj, atëherë do duhet të përfshinin listën serbe në këtë qeveri të re tranzitore, sepse ne nuk jemi interesuar të bëhemi, le të themi, pjesë e kësaj loje të radhës së LDK-s, duke u munduar që të luaj rolin kryesor në krejt këtë situatën që është krijuar në cilën goxha faj të madh kanë edhe vetë ata, një sikurse edhe partitë e tjera opozitare që të paktën nuk po e shtyn përpara procesin e konstituimit të kuvendit. Lëvizja vetëvendosje sigurisht nuk do t'i përgjigjet pozitivisht zotri Abdi Xhikut, sepse zotri Abdi Xhiku dorë zemër duhet ta kuptoj cili është vendi i subjektit politik që ai përfaqëson, edhe ta pranoj këtë realitet, edhe të mundohet të bashkëpunojë nëse ai është interesuar që të sjellë stabilitet kombëtar në vend me lëvizjen vetëvendosje. Në këtë rast nëse me ne nuk sheh ndonjë rrugë për të bashkëpunuar, atëherë le të bashkëpunojmë me partitë e tjera politike në Kuvend të Republikës Kosovës, sepse ju e dini që ai ka përjashtuar madje edhe partitë e tjera që vijnë nga pakicat që janë pjesë e kuvendit, e të cilat vazhdimisht kanë qenë kontribut dhënëse dhe po flas këtu për të tjera që janë jo serbe.
e që mendoj që është gabim, sepse ata gjithmonë kanë qenë pjesë e legjislaturave, kanë dhënë kontribut të madh në pozicionin nga ku ata kanë qenë, një sikurse edhe për brenda kuvendit, pra nuk mund mendojmë për një koalicion të kësaj forme, në të cilën partia e tretë do të vendos kush të jetë kryeministër e çfarë synime shëqëllimesh të ketë qeveria e ardhshme. Kështu nuk funksionon. Fundit, zonja Kryeziu, në kuvendin e Kosovës janë disa parti politike dhe cilat i bën numrat, ajo edhe ecë përpara, por ju thatë që do të provoni... Pikërisht pra, LDK mund t'i bëj numrat vetëm në qoftë se ata do t'a përfshin listën serbe në krejt këtë matematikën e tyre për arritjen e numrave. Në kundërtën është e pamundur që një gjë e tillë të arrihet, sepse nuk ka mundësi të bën numrat ndryshe. Pra nëse ata po mendojnë të rikthehen një koalicioni të tillë, nëse do të vijë, kjo mbetet për të parë nëse do të vijë në atë situatë, nëse do të jetë nevoja edhe për votat e atij subjekti politik. Po ju thatë pak më herët që do të provoni që të krijoni institucionet e Kosovës. A do të riprovoni me LDK-n apo do të kërkoni partner në një subjekt tjetër? Tash kjo është çështje e cila do diskutohet në organet e lëvizjes edhe do të merret vendim se si do të veprohet tutje, por ne kemi provuar, pra kemi kërkuar që të flasim, të konsultohemi edhe me LDK-n edhe me PDK-n, në mungesë të prezencës së LDK-s në takimin e fundit që kryeministri Kurti pati me kryetarin e PDK-s, i është dërguar një letër e tillë LDK-s duke u bazuar në atë dhe çfarë elektoratet tona kërkojnë dhe i mirëpresin më së miri në këtë moment, por unë mendoj që kjo ka qenë një përgjigje e cila ndoshta nuk ka krijuar mundësi që të paktën të ulet dhe të flitet për mundësinë e krijimit të një marrëveshje politike në mes të këtyre dyja subjekteve, siç edhe është kërkuar nëpërmjet letrës që kryeministri i ka dërguar zotëria Avligjikut. Prandaj do të shohim cila do të jetë mundësia e radhës, megjithatë lëvizja si më herët dhe tani sigurisht do të mendoj të bëj një hap tutje në mënyrë që të zhbllokohet konstituimi i kuvendit, por ama po e shohim që këto fajin kryesore kanë pikërisht këto parti politike që po pamundsojnë një gjë të tillë, duke mos marrë pjesë fare në votim dhe madje duke mos e mundsuar edhe. E kam pyetjen e fundit, zonja Kryeziu, a janë opsion real në situatën që jemi zgjedhjet? Ne kemi thënë që për ne asnjëherë s'kanë qenë zgjedhjet opsioni i parë, gjithmonë kemi menduar dhe vazhdojmë të mendojmë që duhet i shtjerojmë të gjitha mundësitë për të parë se si mund të shtyhet tutje ky proces, por ama nëse shohim që nuk ka tjetër rrugë dhe tjetër zgjidhje, atëherë le të shkojmë në zgjedhje sepse nuk mund të vazhdojmë kështu pafundësisht. Por ama ky s'është opsioni i parë që lëvizja vetëvendosje e ka kërkuar dhe sigurisht që me që nuk është opsioni i parë, ne do të provojmë përsëri të shohim çfarë mund të bëhet në mënyrë që kjo situatë të zhbllokohet. Faleminderit shumë, zonja Arbresh Kryeziu Hyseni. Faleminderit juve. Kthehemi në studio, ishim me deputeten e lëvizjes vetëvendosje, zonja Arbresh Kryeziu Hyseni. Unë ndoshta tek kjo pjesa vetëm për me vazhdu. S'ka përgjigje pozitive nga ana vetëvendosjes për idenë e zotit Avligjikut. Është ditë dhe çka nuk po m'pëlqen është kjo vazhdimi i mosbesimit. Tash çka po ndodh? Pse ka ardhur që kjo situatë në të cilën sot është edhe lëvizja vetëvendosje, domethënë duhet me potencu edhe te partitë tjera. Është që ky diskursi i mosbesimit dhe prandaj asnjëra s'është e gatshme, më shumë janë të gatshëm me shoh njëri tjetrin, me akuzu deri në shpion, se so me ule me diskutu. Dhe kjo situata e 4 viteve të fundit dhe fushata parazgjedhore, fushata zgjedhore dhe fatkeqësisht po vazhdon edhe sot me ato që quhet si mosbesim ndaj njëri tjetrit, po nuk mundem na 50 muaj këtu. Jo se do të më u thon këta po mendojnë që neve e kanë letë që shto më na të i kalu edhe me dollë çdo natë me akuzu njëni me tjetrin, edhe me thonë nesër me aqu një letër njëni tjetrit me thonë hajde bashkëpunojmë. Nuk shkon që shto. Ose ka me pos bashkëpunim të mirë fillë të besimit se ç'ka është zgjidhja bashkim. Ç'to po du me thonë? Nëse këta nuk ulen mi besu njëni tjetrit me letra duke i zgju militantët e tyre në faza momentale është problem. Ma mirë le të shkojmë zgjedhje, e ndoshta zgjedhjet e zbusim pak situatën e këtij ngërçet edhe mosbesimit, e ndoshta zgjidhet situata sepse çështo
nuk po shoh që ka. Drenori, cila është zgjidhja, marr parasysh edhe qëndrimet e vetëvendosjes që sapo i morën? Unë besoj që do të ketë edhe në rënd të fundit, ndoshta të provimit që zoti Kurti atu ku e kalon pra me minoritetin ju serb dhe me nismen të provoj me gjithat të arrit një ujdi, jo vetëm për qeverin që me gjas po duket me e letë, se sa kjo për çështjen e krye parlamentarit, sepse me gjas të është në gërqe që nisma nuk e voton, respektivisht abstenon. Dhe unë po besoj që tash një mend janë deputetet para një akti, ai akt është që ne mund të shkojmë në zgjedhje dhe pajtohem plotësisht, të paktën vetëm këtë pikë mund të pajtohem plotësisht me zonën Kryziu, që ka deputet që nuk janë të interesuar me shumë zgjedhje. Nga gjitha taburet, në fakt, po sidomos nga partitë opozitare, sepse është me të vërtet një sfidë jashtëzakonisht e madhe me hyrjen e ergarës për deputet, aq më pak për një kohë kaq shkurt dhe kur dihet pak a shumë, siç e tha edhe kolegu rezultati. Prandaj unë mendoj që do të ketë edhe një provim të fundit që zoti Kurti ju po thoni me nismen dhe komunitetet. Unë besoj që ka me të fundit. Nëse i majnë qëndrimet e tyre zonja Duda Balje dhe Adem Hoxha. Po na tash po shpresojmë që ato kusht probleme mu të i kalu, nëse s'te i kalu, s'ka të tërzgjidhe, kemi me shku në zgjidhe. Une pse nuk je besaj, se ndërsa në fillim, më isha pak ma i shkurt në fjallën hyrse, një, se tam, qeverie tranzicionit, mirëbesimi, ose si u shqujt ajo, sepse janë dy problemet më dhaja. E para është që vetëvendosja me të vërtetë ka marrë një rezultat jashtëzakonisht të thellë me parti tjera, e cila nuk është e lehtë ti dalësh, ti marrësh gjithë ato vota dhe të jepësh pushtetin me tjerë. Nuk është e lehtë me pas ato vota, mos me mujt me bo hiq. E me shku prapë në zgjedhje. Në pra ta e pyta zërën arbrisht, a është ma mirë, por prapë se prapë, aja është parti fituse dhe e ka qatë komoditet që mos me leju gjatë fuqi politike me bartë dhe problemi i dytë i cili është maj madhë për minimirën për zgjedhjet lokale. Si mundet më bënë zgjedhjet lokale, kër dim si shumë komuna ka me pas një farloj... Ani, për këto, kjo teknike të gjithë janë një farë mënyre nësi, nuk ishë përdojët. Kjo zgjedhjet lokale, zgjedhja presidentit vitin e ashëm, ose presidentit vitin e ashëm, janë probleme që realisht e kanë kompliku këtë situatë. Sikur të mos këshin qenë zgjedhjet lokale këtë vedh dhe në prove, po... Cili krejt kalkulus. Po në mendoj që ma i dëmtumin tonë këtë situatë ka me dalit dhe këja, sepse i tash në fillim paka shumë disa... Jo, unë mendoj që ma i dëmtumin këtë situatë ka me dalit Kosova. Absolutisht, jem të folë për subjekte politike, se për si ven, pa tjetër, pa i të jo, po del Kosova, po del shteti Kosovës. Ata thamë pësele dhe këja. Sepse ne e dim tradicionalisht që votusi ku vetë funit ka me leviz nërmjet vetë vendosës dhe LDK-s. Votusi PDK-s nuk leviz shumë. A i mbetet aty ose abstenon dhe të partive tjera cilat potencialisht ma di mund mos ta kalojnë pragun si nisma, eventualisht edhe aleanca, hala lidhen pak me krah të luftës dhe mund të kthejnë votën ka PDK-ja ose nashta një pjesë të abstenojnë, tash nuk e dim konstelacionet. Po lëvizja e madhe e votuesve është mbrana LDK-s dhe vetëvendosjes. Po trendin e zgjedhjeve të fundit e ka thënë kundërtën e kësaj që thoni ju. Jo, pse cilën e ka thonë? Sepse LDK-ja u rit vetëvendosja ra. Po që të ka lëvizën, po thamë. Po pikrisht, po tash jemi në një situatë kur përsëritën zgjedhjet në një kohë shumë të shkurtë. Është e njëjta frymë. Shqyqare që ka ndodhë në Rumani. Apo mendojnë që vetëvendosje mundet mi marrë që është të votat që është blanko kretje sigurta? Dëgjam... LDK-ja jo? Jo, të analiza logike. Po mundu në me thonë... Të analiza logike. Pse kë grup po mojka, kë grup s'po mojka? Sepse logika e qytetarëve është e tillë. Zgjedhjet kanë qenë ofër. Nuk mundesh me shitin publik që na po fitojmë. LDK-ja dini çfarë fushat e bani. E dini fushat i cila munoj me mobilizuar dhe kum rritin në një pjesë saktuar. Vesh drejt ata kanë në fond se po me të pa thonë në fond. Po jo, po vesh ata deri në fond. Mund të mos pëlqej. Okej, bëjmë edhe debat. Nuk është ta them. Dhe tash sa ka ndodhur? Ata njerëz e di, ata votues po mundohen me thonë. Vesh ta them tutë. Tash pikërisht, jemi tek çështja që votues të LDK-s e din dhe ku mundet me mërri LDK-ja. Subjekti tretë e pagatshme me hinë qeveri, çfarë motivi mund të ketë një votues i cili është i mendjes shnosh dhe jep votën Abdi Gjikut i cili nuk guxon me hinë koalicion as me vetëvendosjen, as me LDK-n. Ai votues o e kthen votën ka vetëvendosja ata të bile mos i kthejnë PDK-n. Unë mendoj ashtu, ose Abdi Gjiku abstenon. Abdi Gjiku abstenime ka me pasur në shumë edhe mbrana për brana taborët e vetëvendosjes. Po prapë se prapë demokraci kanë me vendosur ata që dalin. Do ta shpëndojmë debatin, po Abdi Gjiku në letrën që i ka kthy zotit Kurti
thot që duam të jemi në qeveri tranzicione, nuk po thot që të mos jemi. Të jemi në qeveri tranzicione, Aja të edhe merrem dhe vesh për disa gjëra. Aja nuk bëhet. Nuk bëhet. A Aja mundë edhe me dhe vazhdu vetë që pak nuk bëhet. një qëndrim tjetër, se s'do më thonë që na këtu sonde du më pajtu krejt. Prandaj është demokraci. Jo, si të pajtohemi, s'kemi se të jemi që të njësë. Jo, vesh me thonë në fund mendimin. Jo, s'ka të bëj kjo me pëlqem. Pra, analiza nuk ka pëlqem. Analiza logjike të ndryshme, të shëndosha, konstruktive të ndryshme. Kjo s'ka pëlqem, po na duhet mi thonë realitetet edhe tjerat, se s'është veç realitet pëlqem një në grupë. Pra, unë e menoj që zgjedhjet, njerëzit janë irritu të gjitha subjekteve politike, sepse unë e rri me njerëz që nuk janë veç vetëvendosjes. Edhe nëse ata thonë na dalë me votu, ose të LDK-s, ose të PDK-s. Pra, njerëz ka me qenë një grup jashtëzakonisht i madh në Kosovë, që ka me isa votu, s'ka me dojnë zjedhe fare. Po prapë që ta që dalë në Vesh ta vendosën përfundojnë, ndëgjova, pra ka me dojnë një grup i madh i njerëzve të cilët kanë me thonë jo, sepse politika, liderët e partive politike të gjithë, pa dallim, na kanë qenë zgjedhjet, pse? Sepse 100 deputet shqiptarë s'mujtën më marrë vesh një qeveri me bo. Pra ndaj njerëzit kanë me dojnë edhe me thonë jo. Dhe jo, ta përfundoj bashkem. Pra, unë e menoj që të gjitha partit politike, dikush më shumë e dikush më pak, ka me marrë një ndëshkem nga qytetarët. Ajo që ka tash më dihet është që nisma, nëse ndohet nga bloku i Aleancës për Armeninë e Kosovës, do ta ketë ardhmen problematike. Do ta ketë problematike. Të tri partit e mëdha kryesoret, Partia Demokratike, Lëvizja Vetëvendosë dhe Lidhja Demokratike do t'jenë përafërsisht aty këtë, sepse... Unë e përmenda kolerizën votus. Çka na qënë kjo? Zgjidhja, çka na qënë kjo? Dhe kërkush nuk shëtë humësi. Njëjtat rezultate. Prandaj na duhet me thonë sonde këto. Ku na qënë kjo? Kjo na qënë rritja të vendosës. Për këtë duhet me pasë dhe matje empirike, duhet të bazu në matje empirike Jo me numër të votat 300-400.000, por me numër të përqindjes. Se desha vetëm me parafolsit dhe me një fakt. Nuk është folur sot pas ditës paku në bazë të asaj që këmë përqel, cili ka qenë motivi i Zotit Abdigjiku të bëj këtë propozim. Unë mendoj që nuk është thjesht vetëm fakti që ai nuk don t'i bashkohet vetëvendosjes. Ai me këtë propozim ai ka refuzuar edhe PDK-n. Sepse fakti që do thotë ky është opsioni i fundit i LDK-s. Qeveri tranzicioni, e cila si pozicion do thotë përjashton jo vetëm vetëvendosjen, e përjashton edhe PDK-n. Dhe praktikisht ja pamundson opozitës për të bërë eventualisht qeveri. Prandaj nuk më duket krejt se ferra dhe korekte goditjet që janë bërë sot pas dite Zotit Abdigjiku, ai mund të ketë edhe probleme brenda partisë. Unë tani nuk du të hyj, se nuk i di detalit, por nuk e përjashtoj mundësinë që ka rezistencë në opsionin e bashkimit me vetëvendosjen. Kjo duhet pasur parasysh. Unë nuk i di detalit, por ka pasur disa deklarime publike. Dhe treta që desha të them, nuk e kuptoj do të thotë disa deklarime të zyrtarëve të vetëvendosjes që thjesht nuk bazohen në faktografi të azëm. Zoti Sallahu pas dite deklaroi që propozimin Zotit Abdigjiku nuk është kushtetues, kjo nuk ka lidhje me kushtetuesën. Kjo është një propozim. Marrëveshje politike? I cili mund të refuzohet, mos përfillet. Kjo propozim politik, i cili mund të propozu. Askush ka obligim ta përfill. Ose për shembull thuhet që është drejta time propozimi. Po ne morëm një jot nga zonja Bresh Kryezi. Ishte edhe një tjetër, zonja Emilia Rexhepi, do thotë, e akuzojnë shumë rënd që ka përjashtu pakicat, përdori termin shovenizëm. Ja kthej zoti Besian Mustafa dorën zemër e cili i tha lexoj mirë letrën. E lexova letrën, aty janë të përfshirë, në letrën e Zotit Abdigjiku janë të përfshirë. Me që po flasim për letrën, ta lexojmë letrën një herë ta sqarojmë që për shikuesit se çfarë ka shkruar sot. Regjia lutem më shfaqni me grafik, po lexojmë telegrafikisht letrën e LDK-s, pastaj do ta lexojmë edhe atë të vetëvendosjes. I nderuar kryetari i Lëvizjes Vetëvendosjes zoti Albin Kurti. I nxitur nga konsiderata për votuesin tuaj, qytetarët e Republikës së Kosovës ndjej nevojën që edhe nëpërmjet kësaj letre të përsërisë qëndrimet dhe bindjet tona mbi çështjet që keni ngritur. Lidhja Demokratike e Kosovës në zgjedhjet e përgjithshme të 9 shkurtit ka garuar me një program të qartë dhe me qëndrime të qarta se i takon bashkëpunimi politik. LDK-ja për mungesë besimi dhe duke pasur parasysh stagnimin 4 vjeçar të vendit në udhëheqjen tuaj, rrezikimin e aleancave strategjike të sigurisë nacionale, rrezikimin serioz të demokracisë dhe të lirisë së shprehjes,
atakimin e institucionet pavara kushtetuese, mos respektimin e vendimeve të këtyre institucioneve mbi gjitha polarizimin e thellë shoqërore ka vlerësuar të pamundur bashkëpunimin me ju. Sot vendi ndodhet në krizë të thellë politike dhe institucionale për shkak të dështimit tuaj që të krijoni partneritete politike që do të garantonin shumicën. Po ashtu nëpërmjet bllokimit të procesit të zgjedhjes së kryetarit të kuvendit, ju në mënyrë arbitrare po mbamësoni konstituimin e legjislaturës së re. LDK-ja zgjidhen daljen nga kjo bllokadë vlerëson si urgjente dhe të rëndësisë nacionale. Zgjidhja kërkon përgjegjësi, unitet dhe vetdije të lartë politike nacionale në lidhje me rrethanat politike në vend dhe në skenën ndërkombëtare. Në përputhshmëri me këtë, LDK propozon nisjen e një procesi të ri politik. Ky proces parasheh përfshirjen e partive politike parlamentare shqiptare me qëllim të formimit të një qeverie nacionale të tranzicionit. Qeveria nacionale e tranzicionit e formuar nga të gjitha partitë shqiptare dhe në përputhje me dispozitat kushtetuese dhe nga përfaqësuesit e partive të komuniteteve jo shumicë do të ketë afate të caktuara deri në procesin e zgjedhjes së presidentit të ri. Pra, që nuk po lexoj edhe këta paragrafat e fundit, po ndalim këtu zoti Koci që i përfshin edhe pakicat jo serbe. Pikërisht për atë çfarë ka reaguar zonja Emilia Rexhepi. Pa drejt dhe pa bazë. Teoretikisht atë që e pyeta Arbreshën, do të thonë hipotetikisht, kështu qysh jemi, mund me vazhdu deri në jo veç po them, mund të pas revolt popullore me u bën 48 po ti orë më bon, kjo është një cirk që pse? Shqo, çfarë kemi tash? Kemi tash momentet e mrama janë. Po çka kemi tash? Unë nuk besoj që shkon që jemi këtu, nuk besoj asnjë javë që shkon pa u bën zgjidhje afat gjatë, ose kemi shkuar zgjedhje. Po dhe me shkuar zgjedhje do shme pas marrëveshje. Po marrëveshja është lehtë më po për zgjedhje. Po smunesh me po se s'doj. Ja, aja bëhet lehtë. Po nuk do. Jo, masoj letër më gjithë s'ka ka me. Unë po tregoj që. Faktor në mendoj ashtu, por mund ta kem gabim. Ja, s'do 48 orë deri në vjerë se thatë jo, kjo nuk bëhet. Po 6 muaj kemi pas blokatën në kaluar. Blokat, po ju po me që të luajnë në 48 orë, se kjo është lojë që s'përbihet kjo të hipotetikisht unë po them, a është pa mirë me pas një qeveri që është ma legjitime, që e merr një farë mandati. Po s'bëhet se zgjedhjet lokale, nuk bëhet një çka ka kërkuar Abdixiku, nuk bëhet. Zgjedhjet janë në tetor, edhe po thotë që është me afat. Po me afat dhe në pranverë ka thonë kjo, jo dhe në zgjedhjet lokale. Ata mund me marrë vesh me thonë deri në tetor. Sepse polarizimi, kjo besa është për shkak të hipotetikisht po shtroj pyetje se po debatojmë do të ishte zgjidhje. Ajo do të ishte zgjidhje kalimtare. Po qeveri 6 mujore. Po për shkak të mosbesimit që partitë politike e vërtet polarizimet mund të bie, tensionet mund të bie. Në situatën që po kërkon vetëvendosje që po thot, domethënë ajo me njëherë doli sot pi thot LDK-s, djej çoj letër për me bashkëpunu, sot pi thot s'bojnë ata na kanë tradhtuar ku ta diun. Pra, nuk është që kjo diskutimi, plan afat shkurtër, nuk është që kjo diskutimi që e zgjidh. Vetëm ta përmendoj zoti Koci. Përfundoj. Janë barabartë opsionin, më shumë po e shoh opsionin që Kurti do të provoj me nismën dhe me qita 10-11 pa listën serbe me provu si mundësinë e dytë, pasi që nesër Partia Demokratike do të thotë qëndrimin e vetë. Ki drejt Koci që e përmendi letrën LDK-s në relacion me PDK-n. Nuk jam i sigurt që zoti Abdixiku, edhe pse aty se përmend, ai ka bë blok le themi kushtimisht. Kjo ka qenë përgjigje ndaj letrës së lëvizjes vendosje. Po të vi një opcion tjetër nga Partia Demokratike, nëse partia e parë nuk arrin, atëherë mund të ketë një letër tjetër nga zoti Lumir Abdixiku. Veshta vetëm një aspekt. Në plan afat shkurtër mund duket dhe mund të jetë që dëmtohet vetvendosja. Kjo qëndron, sepse ka 28 deputet, ka shumicë absolute, do të ka sa bashkë sa LDK, më shumë se bashkë LDK-ja PDK. Po, dy dyta. Në plan pak më afat gjatë. Edhe ai plan afat gjatë 7-8 muaj do të kom fjalën, në zgjedhjet që do të ndodhin në mars ose prill vijitashëm, vendosja do të kishte pozicion shumë të favorizuar, sepse do të hiqte nga barra, do ta hiqte atë paradigmen e një partie grindavese. Praktikisht do të dilte para opinionit kosovar që është parti që ka sakrifikuar interesin e vetë të ngushtë për Kosovën, për një zgjidhje, për një kompromis. Besoj që në ato zgjedhje, nëse do të bëj kjo qeveri që duket pak e mundshme, më pajtohem që është pak e mundshme, e kuptoj. Pak e mundshme, në plan me afat gjatë fituar do të dilte vetë vendosja. Ju po thoni pak e pa mundshme, unë gjithmonë po i referohem deklarime publike. Bazuar në deklarime që i morëm pak më herët nga zonja deputete kryeziv, e pa mundshme është, sepse vetë vendosjes do të bëhet pjesë e saj. Partia e tretë nuk mundet me na përcaktu neve, me na kallzu, pra ka jo, blok po me duket e pa mundshme. Po ideja është ky zhbllokimi, sepse
vetëvendosja ka nëdosh bllokimin e kuvendit të Kosovës. Po ta ndron kandidaturën zoti Drenori, partitë kanë thënë që do ta votojnë. Nuk është aty. Cila është më e rrymshme, ndrimi i emrit. Besami që nuk është problemi te ne. Është problemi është i kalkulimit krejt se ka apo shkon drejt zgjedhjeve. Qeveria Kurti. Ma di pikërisht është aty. Absolutisht po. Megjithatë, ne e dim qasjen e zotit Kurti për dallim për qasjeve të liderëve tjerë në koha të caktuar. Për shembull, zoti tha që ishte më dorëlirë për me dhënë pushtet. Zoti Kurti nuk jep pushtet let, sepse ka marrë gjatë ato votën. Tash a është legjitime as me nismën për qeveri hyn, sepse mo heken dy pozitat e para. Sepse nisma me gjas ka lyp his edhe në dyshin, pra në kryetarin e kuvendit. Dhe tash ata që ky është ai problemi sepse situata e non shkurtë, ta përfundoj. Non shkurti besoj që e ka ndo vetë e ka ndo rrugën ka. O e ban vetë vendosja me minoritetin jo serbe dhe me nismen, ato 3 vota, ose tu ta bëjnë ta tjertë, të s'ka të tërzidje. Nërsa zoti Abdi Gjiku, që në fillim, unë mërë që ka po gaf politike, sa jo është dasht me thonë, ne nuk jemi të knaqëm rezultatin, respektojmë, le ta banë qeverinë e para, po mos të që s'bojmë nesë me 2 fare, sepse sikur edhe ju rriti pazari minoriteteve jo serbe dhe nismes, edhe tjetër anë ja puti krejt i mytën partive opozitare dhe zotit Kurti la me kartën aj vetë me lujtë. Se sikur të kishte Najt Abdi Gjiku pak ma se tam në një pozicion që okej, të presum, i ka drejtën e botës, ka marrë gjatë të votën, le ta banë qeverinë, le ta banë kuvendin, unë besoj që i shlut loja ndryshe. Prandaj loja ka shku me një qërë sokak i cili unë besoj që mas domi maj madhe të i bëtë prap LDK-s. Po pse i bëtë LDK-s? Më leja ta pra shpytje. Zoti Abdi Gjiku që nga dita kur kanë përfundu zgjedhjet, ka thënë mënyrë konsistente që do t'i qëndroj besnik votuesi që e ka votu për këta numra që i kanë dhe do të qëndroj në opozit. O, edhe njerë po përsëris. Zgjedhjet, po marrë edhe njerë një relacion, po mënore me të resh një paralele. Në Rumani, u desht me u ripërsërit zgjedhjet për presidentin, sepse atje kishte nxurrën gjykatat që ka pas intervenime për Rusisë. Keni parasysh një vend i Bashkimit Evropian, gjitha investim nga aleate tyre dhe prap fitoj pra forca ekstremit e djathtë, i cili kishte thonë që ka qenë gabim që u mor fitoria atij zotërim. Pra kërkun botë demokratike nuk ka përmbysje të rezultateve të shpejta. Bile në Kosovën tonë që jetojmë, që kemi njerëz që kapën klientelizëm, nuk e voton më kërkush në isme, në më falni që po tham publikisht, sepse di që s'un fiton. Pse do të me votu dikan që humb? Pra gjithmonë mosa shkon, mosa kush nuk ka që ma je këto. Supozim. Edhe jo supozim. Po t'ishte ashtu siç po thonë. Një sekond. Po t'ishte ashtu si që thonë ju, vetëvendosja do t'i merrte 60%. Nuk tham 60%. Po, se fituesi ka qenë. Nëse masa shkon mbas fituesit, do t'i binte që do t'i fitonte më shumë se para 4 vjeç. Sepse ka njerëz që qesin kokën, gishtin kokën dhe nuk dalin fare në zgjedhje. Shumë ka thonë. Na këto dy dim. Po prap se prap, ai votuesi voton. Ai votuesi voton, a realisht prap kam i ndjek se dy opsione. Po opozitën me PDK-n, LDK-ja nuk është më alternativë për zgjedhjet e ardhshme sa ajo sfiton, mbetet treta. Dhe ai votues i LDK-s por i përsëris, ai o shkon me vetvendosjen o abstenon, nuk shkon PDK. Edhe unë shumë jam i sigurt që vetvendosjes kam i shku për shtati, sidomos mas letër, sot unë e provova. Ajo që po ndodh është që është gati një skenari vitit 2020. Partitë politike janë duke marrë edhe lëvizja vetvendosje me kështu deklaratat e sotme, edhe para disa ditësh, edhe Lidhja Demokratike, kur e morë djeletrën, me shumë njerëz të LDK-s që kanë mendu që ma mirë është me i thonë jo, për me mojtë konsistencën për cilën na e kemi diskutu këto, edhe me cilën LDK-ja dhe Lumir Abdi Gjiku mendojnë që para publikut vetë, del ma let edhe kërkon vota, thot unë kërkoj vota me rrit, sepse ku mojtë konsistencën. Një, e dyta, këto zgjedhjet e fundit dhe mosbesimi po krijon që nuk ka më një parti me udhëheq me Kosovën. Ka qenë herë mundshme. Kosova është republikë parlamentare. Kosova kërkon bashkëpunim. Prandaj bashkëpunimi dhe koordinimi po s'po besojnë njëna tjetrës. Prandaj s'munësh para ditë mi thon hajn, e mazite mi thon atë bashkëpunojnë. Apo kupton? Unë po them se besimi institucional. Prandaj është shumë problem kjo situatë e cilën pajtohemi në aspektin teorik, që kjo mund ta ulte një qeveri tranzitore, teknike, këtë le themi diskusin, polarizimin. Po është e pamundshme për shkak që partia e madhe s'pe pranon edhe është e kanonën. Ai me Barcelonën.
Se si jemi ato Real Betisin atje. M'falë, gjithu shkon tek të mdojat të forta të S'është analogjia sportive në elektorale nuk ka qenë lëvizja jo, a di pse bashkimi jo analogjia, sepse lëvizja e vendosje s'ka qenë partia më e madhe, ka qenë me 10%, po me 52%, pra nuk ka gjithmonë. Nuk ka ndryshim diçka të madh si me shku njerëz me votu vetë LDK-n, e cila s'po guzon as me shku me u taku. Po edhe vetë votuesi në Kosovë ndryshon, e ka ndryshu historikisht është vërtetu. Po e pjeket. Para 4 vjeç. Nuk rrotullan për 2 muaj. Para 4 vjeç. Para 4 vjeç zoti Drenori vetëvendosje mori mbi 50% zgjedhje nacionale në zgjedhje lokale fitore në njëjta situatë. Në zgjedhje lokale ra. Po flas nga zgjedhjet nacionale në zgjedhje lokale, kështu që votuesin Kosovë. Zgjedhjet lokale kur nuk janë kon mac. Gjithmonë votuesit atje kanë votuar ndrysh. Edhe prapë mas 4 vjetë qeveriset dhe vendosjes. Atëherë, çfarë bie kjo? Le do ta shohin se cili do ta merr në kutit votimit atje me përgjigjen. Me që jemi duke folur për përgjigjen që mori vetëvendosja nga LDK, të shohim se çfarë i shkruajti dje zoti Kurti Lumira Dexhiku. Tregjia lutem shfash një grafikën e letrës së zotit Kurti, i nderuar kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës zoti Lumira Dexhiku. Po ju drejtohem me këtë letër me që nuk u takua mende. Deputetët të LDK-s së fundi kanë deklaruar publikisht se për të ecur përpara në legislaturën në fillimisht me konstituimin e Kuvendit nevojitet marrëveshje politike. Si kryetari vetëvendosjes dhe kryeministri në detyrë i Kosovës jam interesuar dhe i vullnetshëm për marrëveshje politike me LDK-n. Ne sigurisht që kemi dallime në bindje politike në politikat qeverise për koalicionet bëhen pikërisht ndërmjet atyre që kanë dallime duke vendosur të drejtat dhe nevojat e shtetit dhe të qytetarëve si prioritet. LDK njihet si partia e cila nuk ka hezituar për koalicionet qeverise në 2001-2004 me PDK dhe AK, me 2004-2007 me AK, 2008-2010 me PDK, 2014-2017 sërish me PDK, ndërkaq 2020 me lëvizje vetëvendosje. Mos pajtimet e diferencat që mund të ketë LDK me VV sot nuk janë më të mëdha se sa që LDK kishte para koalicionet më hershme kur i bëri ato. Plus në vitin 2020 ne bashkë kemi qenë kolegë në Kurtin Nik kur unë nuk kam pasur probleme me ju, por me disa të tjerë që nuk kanë me pozitat larta as ndikim të madh në LDK-n si asokua. Jam i bindur që votuesit e LDK sot preferojnë më së shumti koalicionin me vetëvendosjen, edhe votuesit e vetëvendosjes preferojnë po ashtu më së shumti koalicion me LDK-n. Pse të mos e bëjmë? Vetëvendosje nuk është e interesuar për koalicion me PDK-n. Ne mund të shkojmë në zgjedhje të reja, po çka mund të ndryshoj për LDK-n dhe mandje sërish do duhet të ulemi për të folur për koalicion mes LDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje. Koci, do të kthehemi sërish potencialin nëse shkojmë zgjedhje në këtë pikën për çfarë po flet zoti Kurti? Tani, nuk e di, letra, unë mendoj se letra zotit Kurti nuk ka pas prapavi. Nëse, unë mendoj që ka qenë sinqert, e ka dashur atë, supozoj dhe më thonë që e ka dashur atë koalicion, nuk besoj në këto konspiracionet, çfarë ka synu, cila ka qenë prapavia, ndonë se në një formulim nuk më është dukur krejt ta zëm, nuk kam pasur probleme me ju, por me disa të tjerë. Kjo reflekton jo mirë në brenda LDK-s. Po, se zoti Dexhiku ka qenë ministër në qeverinë Kurti Nik. Zoti Dexhiku ka pasur raporte korrekte me zotin Kurti gjatë qeverisjes. Kjo është e vërtet, por të ja thuash tani në këtë letër publike. Praktikisht ju thu tjerëve që ju jeni problemi, do të thotë. Ajo i shkakton zotit Dexhiku probleme aty. Sepse ka, duke se ka, do të thotë, diçka nga ajo brenda LDK-s, por marrë në tërsi mendoj se zoti Kurti e ka dashur këtë, edhe reagimet e sodit tregojnë që zoti Kurti e ka synuar, vërtet e ka synuar koalicion me Lidhjen Demokratike, sepse do t'i kishte 68 vota, do të thotë, pa pakicat jo serbe. Do t'i shliroheshin duart nga... Po, një eksponent i rëndësishëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës që ka qenë edhe kryeministër, zoti Hoti, tha që ftesa ose letra e zotit Kurti ka qenë tendencioze për ta sakatuar LDK-n. Kjo çështje për diskutim, unë thash pak më parë, nuk dëshiroj të hyj në konspiracione, do të thotë, a është çështje, unë mendoj se unë e marr atë çfarë lexoj, do të thotë, nuk du të hyj në. Mendoj se pas kësaj fjalie, cila ka mundur të formulohet mirë pak më të sofistikuar ose të hiqet krejt, pjesa tjetër ka qenë korrekte, por e kuptoj edhe pozicionin e zotit Dexhiku, nuk e ka lehtë.
Momentarisht, asë një politikan në skenën politike të Kosovës nuk e ka më vështirë se sa zoti Abdi Gjiku. Dhe nga ky pozicion duhet shiku propozimin e tij të sotëm. Unë mendoj se është pozicioni optimal. Ai nuk ka pa, unë mendoj se ai nuk ka pasur. Kjo është jo reale, edhe ai edhin që është jo reale, më falë. Ajo çfarë dua të them tek LDK, çdo të që kjo pjesë më fal, u kriju ndoshta t'ishte përgjigja e djeshme më shpejt, nuk është kriju pastaj edhe në publik edhe në opinion një mund të shkojë LDK-ja diskutuan edhe opsionet e bashkëpunimit, ndarja e posteve, deri në çat pikë shkuan njerëzit me diskutu çka mund t'i ofrojë lëvizja vetëvendosje, cilat poste, të gjitha ato. Përgjigja po të ishte më shpejt, dje, jo sot, do të ishte një situatë më mirë edhe për lidhjen demokratike nëse ka paqartësi ose le themi grupacione brenda kryesisë ose brenda lidhjes demokratike deputetëve. Zoti Hoti, ishte deklaratë e zotit Hoti, nuk shkojnë me ata që duan ta shkatërrojnë lidhjen demokratike. Do thotë është e qartë që ka Ai është goditje në fakt edhe ndaj përgjigjes. Për mendimin tëm. Së shqit s'ka nevoj me atë, unë e mora që asë njërën asë tjetërën. Nuk është që... Pro kjo, e mendis po pret, po shini. Unë mendoj që ai, zoti Abdi Gjiku, nuk ka pasur një mundësi tjetër. Kjo është maksimumi që ka mundur si lider i lidhjes demokratike ta bëjnë në këtë qast. Tani, a është opcioni më i mirë? Unë nuk personalisht mendoj që po. Unë mendoj që po. Pyetjen që kam unë në një perimetër prej rreth 1 kilometër distancë mes zyrave të vetëvendosjes dhe të LDK-s, pse duhet komunikohet në këtë mënyrë? S'ka fare besim komunikohet me publikun për të treguar se ne po ju dërgojmë letra kështu apo sepse si ofrohet konfidenca, besimi për bashkëpunim. Ku është elementi kryesor? Unë e them fillim, është mirëbesimi, nuk mojën e para dite me thonë ti s'bën, e mash dite me thonë dalim vim kafe. Nuk shkon në jetën e përditshme, nuk shkon familje kjo, e lemo në bashkëqeverisje. Po nuk është tranzicion. Një farë hapi që ka mujt me qu deri në një farë lloj shtensioni. Kjo qeveri e tranzicionit, që pa i thomë që do të shtirë, që gjasat janë shumë të vogla. Mund të miren megjithatë, këto animozitete do t'i eliminon të për 6-7 muaj. Spaku do të komunikonin në tavolinë dhe jo përmes letrave në distancën 500 metra. Ju e keni promovuar shumë, e keni avokuar shumë që të ketë një qeveri që të përfshirë. E kom thënë për faktin që pas zgjedhjeve kum llogaritur që 10 votat serbe nuk janë në tavolinë, as të opozitës, as të vetëvendosjes, dhe se pakicat jo serbe do t'i maksimizojnë kërkesat dhe praktikisht qoftë vetëvendosjes, qoftë opozitës do t'i bëhet e pamundur ta bëjnë qeverinë dhe ende mendoj ashtu. Nëse nuk kalon propozimi i zotit Abdi Gjikut, që nuk do të kaloj, Kosova do të shkojë në zgjedhje. Jo, është edhe një çështje, bashkem, më falte që kjo pjesë, sepse po që se opozita deri djeshme, se ne nuk e dim kur do t'jetë opozita nesër, për shembull. Por, nëse do t'i kishte numrat, t'ishte e unifikuar, do t'ja votonin kryetaren e kuvendit zotit Kurti, edhe pastaj nëse si kish pas numrat, kish shkute por s'ka unifikim as te grupi tjetër, sepse shiko, do më thënë ka qëndrime të ndryshme. Ka qëndrime të ndryshme. Absolutisht drejt, po t'i kishin numrat opozita, do t'ishte votu zonja... Unë mendoj që një skenari cili ka qenë i mund shumë për me shpëtu LDK nga këtu zgjedhje, sepse prapë rrinë që pozicionin që mas shumë të dëmtojnë atë, kishte me qenë me koma racional dhe me thonë që ne kemi ende punë brenda për mëna LDK-s. Ky zotrivi ka marrë votat të qeverisë, na kryetarin e kuvendit ja votuim, sepse gjykata kushtetuese megjithatë e ka dhënë atë akt vendim, pra i cili realisht nuk kalon opsion tjetër, përveç se partia e parë me nominu, le të banë qeverinë dhe ne në qetësi të punojmë rana dhe t'i bëjmë opozitë, sepse tash as nuk mujti me bë reformën, as nuk mujti me bë opozitarizëm, dhe nëse na shkojmë zgjedhjet e jashtëzakonshme, goditja është gjithmonë LDK-ja. Shigjetat janë ka LDK-ja sepse votues në LDK se synojnë tonë. Se LDK-ja është po e thamë pak një farë halasht të shtrime për toke, sepse s'ka ti para me në zotë Arben Gashi, par djene se keni dëgju, jo, tha, du të me shku, tha në takim. Tash zoti ish kryeministri, thot, jo, ish kryeministri, thot, jo e madhe, në atë kuptimin, keni parasysh jem të i folë për deputetët, që të realisht janë mrena për mrena kuvend Republikës Kosovës. Veç mos harojmë, Drenar, kjo tregon... Gjemani ju mund një deputet të PDK-s, e cili tha kundër kryetare. Pra LDK-ja është për toke, LDK-ja është jashtëzakonisht pozicion keq. Bashkim, falë, që LDK me gjithatë duhet me potencu
ka pas gjithmonë demokraci që njerëzit kanë thonë zonat të ndryshme, është partia e vetme. Çka duhet një parti prit. Po ani deta shakara, po duhet me thonë ka zona që të cilët mund me thonë. Çka po të vyni parti në të cilën deputeti nuk mundet me pas qëndrim të vetën. Unë se vlerësoj vëllai kur janë aty 50 deputetë, 70, 60, 30, nëse s'ka zonë unifikues ndryshe në brenda partisë. Nuk do të më po e keqë nëse e kinë mendim ndryshe. Ka deputet në partitë të tjera që po dojnë me votu, po le dalin, mëre. Po le dalin, nuk dalin. Pse mos me dalin? Sepse se shkojmë zgjedhje, më nuk hinë listë fare dhe ata përjashtohen. Hinë të lista tjetër. Po ka dalë shpak se tash kalkulimet kur jesh aty brenda bëhen ndryshe. Jo, po. Për këtij pozicioni që jemi na, realisht po. Deputet, kanë vullnetin e lirë. Për shtatë Gjermania ka popull mirë, le të votojmë në mënyrë të fshehtë. Se në mënyrë të fshehtë sot unë besoj që po të ka punë prej fillimit ose amo deputetët e të gjitha partive politike kanë harxhu parë, na duhet me thonë, edhe të lëvizjes vendosje, edhe të PDK-s, edhe të AFK-s, edhe të NISM-s. Prandaj mendoj që ka deputet brenda edhe lëvizjet vendosje që nuk ju përshtaten zgjedhjet. Pra duhet me thonë, bojnë ata na shtazolin publikisht, sikurse te partitë tjera ose te LDK-ja, po ajo tash më dihet që zoti Limaj su pranu nga 7 deputet që janë brenda Po lëvizjet vendosje. dhe zoti Basha sot ishte kundër këtij bashkëpunimi. Nuk u pranu për më votu. Tha dhe nëse bot na jemi kundër. Ideja është ne jemi para dy opsioneve të mundshme. Para dy opsioneve të mundshme, që të kaloj kryetari i kuvendit dhe të provoj zoti Kurti për ta bërë qeverinë. Dhe nëse nuk e bën pastaj opozita me këto qendrime, opozita deri djeshme me këto qendrime të sotme të LDK-s, nuk bë, dhe do të shkojmë në situatën e tillë, do të shkojmë në zgjedhje, ose që të bëhet një qeveri e vetëvendosjes me ndonjë subjekt tjetër politik. Po s'ka shumë. PDK ka thënë jo, me AK-n ka thënë zoti Kurti që jo, dhe AK-ja me ata jo, me NISM-ën dhe me refuzimet që janë bërë nga zonja Duda Bali dhe zoti Adem Hoxha, shkon në 60 vota, jemi në një pat pozicion në lojën e shohut që njët, që nesër mund të shohim episodin e arshëm të festivalit. Edhe po t'jemi në kësi situatë edhe që potencialisht nuk ka zgjedhje tjetër pos, do më thë nuk ka zgjidhje tjetër pos zgjedhjeve, unë mendoj që opozita nuk ka me, po mënej, këto parti tjera që kanë qenë në opozit, nuk kanë me leju mundësin që zgjedhje të bënë verës. Kanë më mundu me shty sa ma ofër ose zgjedhjeve lokale, tetor, shtator, tetor. Amo atëre besa s'ka logjik me thonë me tentu me hje Kurtin kur ai metën detyrë. Pra nuk s'kan qaj logjik. Atëre nuk shkon logjika mi shty sa ma që si përshtotet Kurti kur Kurti metet kryeministrin detyrë. Ose ndërheqje, që është që tjetë. Është situatë të cilën, shme thonë, e konsiderojnë për shkak të kalkulimeve që dojnë mi bo me zgjedhje. Për ndryshe, e kishin bo sa ma shpejt. Po duke ditë që kanë me arë zgjedhjet lokale, e potencialisht insistimi për shumë të vindoshe është verës kur të janë dhe diaspora, këta nuk kanë me dasht atë. Kalkulojnë gjithë, po një është e kjarë, nëse zoti Kurti, unë menoj që mrena javës nuk del para publikut, dhe me sjaru situatën dhe ku është dhe qka është ka danë, unë besoj që një me nuk i shkanë për shtate ati. Sepse ta shë provoj, me LDK është karta e fundit. Unë shumë besoj që gjatë si so jave, do t'i kthejt edhe njëherë, po thamë, tavolinës me ata ko kalon fillim, apo mundet mi shty për para. Nëse jo, a i zotriut me tho, unë jam dorëzu, po e thrasëm, kryetarët e partive dhe me shku zgjedhje, s'ka verë. Këtu sa ma shpejt që duhet, se nuk shkan kje punë ma... Nuk kalkulimet tila qytetarët nuk guxojnë me leju. Problemi është që duhet zgjedhur një kandidat që e votojnë të tjerë për kryetar kuvendit. Po, ajo është lejtë. Sepse ai do të marrëveshje politike për zgjedhje është shumë e lehtë pastaj. Ai ose ajo do të jetë president në detyrë pas një kohe. Ja, dhe atër shkojmë na. Ja, na zgjedhjet i bojmë qërshorën korrekt, na qeverinë e kemi në shtator. Nëse do ta kemi këtë rezultat për avërsisht, do të themi unë nuk besoj që del gjithçka njëjtë. Diçka më ndryshe pa dalë nuk e KQZ e gatshme për këto zgjedhje sa na vonoj, me bumi ja... Jo, KQZ është e gatshme, legje obligume, po... Të KQZ nuk ja japon 2 vjet. Ne mos harrojmë edhe një faktor që mund të jetë përcaktuar, siç ka qenë në disa prej rasteve. Bashkia ndërkombëtare kemi parë që nuk ka ndërhyrë deri më tash. Kemi kështu zëshëm. Nëse ata seriozisht do të ndërhynin, po them, siç ka ndodhur në raste të caktuara, nuk kanë ndërhyrë. Mund të fatkeqësisht nuk e di tash, dikush mund ta konsiderojë fatmirësisht, thotë nuk do të ketë ndërhyrje. Edhe s'ka interes. Edhe në pjekme, le të i kalu krizat edhe vetë se as bashkimit evropian,
As më pak Shteteve të Bashkuara. Sa jemi zoti Koci si politolog që kemi diskutuar disa herë bashkë. Sa jemi ne koshien raport me zhvillimet që na presin. Kemi Këshillin e Evropës tashmeti dhe na jemi siç jemi. Jemi me një situatë ekstremisht goxha problematike në çështjen e ngritjes së çmimeve. Për fajin tonë. Jemi në pasoja gjeopolitika ka ndruar, ndërkohë ne merremi ti bën me mua, ti s'bën me mua, ti je tradhtor, unë jam patriot e tjera tjera. Vetëm dy dhana sot që i lexova. Në kësa 4 muaj Kosova 2 miliard, në vlerë 2 miliard ka importu mallra, ka eksportu vetëm 275 milion. Raporti do të thotë 1/8. Dhe të eksporton deklarata boshe politike. E dyta, kam lexuar sot do të thotë edhe nga APDK, edhe Oda Ekonomike e Kosovës që bizneseve energjia çmimi i energjisë u është ngritur 200%. Unë këtë nuk e marr si të mirë qenë, pa dëgjuar nga zëreja, thjesht nuk mund ta besoj. I ka vendosur në treg të lirë. Jo, nuk mund besoj. Dhe kanë afat deri në fund të këtij muaji. Prej sot u është shtu çmimi i energjisë 200%. I ka vendosur në treg të lirë. Nëse kjo është vërtet, po unë po them prapë nuk e besoj. Pa dëgjuar nga zëreja, sepse ata janë po nëse kjo është e vërtet, ne do të kemi vërshim të ngritjes së çmimeve në 3-4 muaj. Ne do të kemi vështirësitë e biznesit për me funksionu. Ka diçka tjetër 16% është normale 16%, nuk ka problem, por 200% është goditje që nuk e di nëse ekonomia e Kosovës do ta përballojë, sepse do ta përballojmë ne si qytetarë të ndonë. E keni pa shifrat se sa kanë harxuar partitë politike? Zoti Koci, bizneset është vendosur që të kalojnë në tregun e lirë energjetik. Deri në fund të këtij muaji ato duhet bëjë zgjidhje në tregun e lirë. Në tregun e lirë energjetik çmimet janë si që thatë ju, shumë fish, më të larta se sa. Ata po thonë se janë ngritje 200%. Ai çmim do të bartet në të ne do të bartet. Ajo që asë diskutum dhe pjesa fundit, ne fatkeqësisht ne biseduam deri tani për numrat. Ne biseduam për numrat. Dhe partitë politike edhe në letrën e zotit Kurthi, edhe të zotit Abdigjiku, flitet për po hyjm, nuk ka asnjë platformë dhe thotë. Nuk ka bisedime parte. Si të ndalit ta zëm nëse është i saktë, nëse është e saktë kjo dhe. Çfarë të bëhet, si të ndihmohen bizneset që të kalohet ajo situatë. Ose mos të flas tani për çështjen e raportit me ndërkombëtarët. Ne nuk jemi më ne do të zihemi, unë friksohem, që do të zihemi në befasi nga ndonjë propozim i mundshëm që mund të jetë i pavarurshëm për Kosovën. Nuk e përjashtoj mundësinë. Nuk duhet të përjashtoj mundësinë që aktualisht është duke u bërë ndarje re e sferave të interesit në botë. Në raportin direkt Washington-Mosk. Dhe nuk kisha pasur dëshirë që Kosova përjetoj mos jetë faktor në një zhvillim të tillë. Mos jesh fare në tavolinë. Me faktor. Është rithënia do të thotë nëse si në tavolinë. Edhe kjo mundësi me këtë gjendje që e kemi ne tani është shumë e madhe. Prandaj e them që pavarësisht nga kjo që ka thënë zoti Abdigjiku, jo për shkak të që një qeveri e tranzicionit, një qeveri teknike, nuk është që ka qenë krejtësisht e pa kuptim, qërtë e pa kuptim. Ka kuptim, sepse nuk do të zgjatë 4 vite, as 2 vite. Do të zgjatë, madje aja mund të jetë qeveri e cila mund mos ketë antarë të partive politike. Mund të jetë qeveri nga shqipëria civile, nga ekspertët, nga... Po, aja është partije tretë, kjo pore nuk e lësho pene, sepse ka marrë 23%. Por aja qeveri do të mundëson të që partit tona politike turen në tavolinë. Po njërën duhet të bëjë drenori. Njërën do të bëj, me sigurinë njërën do të bëj, dhe ato po kërkojmë ne, po në besoj që nuk shka ma shumë se një javë, sepse jemi në hargjim, jemi në hargjim të kartave, nuk ka mu karta në tavolinë. O e këthejet dhe nere ban me minoritetet javën e ashme, ose flamuri në barë për pjetë dhe shkojnë zjedhe, nuk ka këtë alternativ, nuk ka. E njofë me zotin Kurti, pëse zotin Kurti po elshon fitore në gjatë fitore, pjallëshon dorë njerëzve që s'kan nga për me morë pushtet me votë të lirë. Se ajo fitoria e pa konsumuar në konsumore. Ai që të helgore dhe se so mundimin e banë, e po elshon. Plus na e dim qëfar karte ka tash ndorë të provova le të kënë, e lunë në pak edhe viktimes, që këthejta e 2021, për stane menoj që në qitë fazë, edhe të i pas parasysh, se zotës rrët tash na jem si popull që kur ingrismi di solider nuk është ilshuj me njëherë.
Ne e dim rastin e zotit Rogova, ish president Rogova, zotit Thaçi, zoti Kurti është në frymen e tij. Është frymen e tij, edhe shumë let i po e shoj një farë hipnotizime një pjesë të masës, sepse thot po dojnë mua vjedh fitoren, 42 me 20 është distancë e madhe dhe kjo i kam i funksionu. Kjo qëndron. Qëndron kjo, dhe përsa nuk është let me alshu fuqin politike dikuj tjetër, pse... Pashtë më rëndshim se ti e ndonë pushtetin, i zgjedhë resort. Une për kundra se ta konsideroja zemërgjërsi. Ama na nuk kemi në atë nivel politik, na nuk kemi në atë Bravo, dhe nuk e kemi natin. Kjo diska tjetër nëse ne nuk e kemi atë nivel politik. Për shemb, kur e interesin e vendit, hiç s'është me rëndësi, a je ti kryeministër, a jam është ty. Do t'jetë prapë asnjë nuk ishte bo, edhe në atë kur kanë bo, koalicione që s'kanë qenë veç Dragodone që kanë ndërhyjë, se kur si këshin bas në atë kur. Ajo që apështetë shumë është të qartë situata, Kristal të është prej sot prej kësojt qëndrimit LDK-s, unë e menoj që nesër qëndrimit PDK-s nga situata e re e kryuar nga letra e zotit Kurti fillimisht, pastaj përgjigjja e LDK-s dhe qëndrimi PDK-s nesër. E çka nëse thot PDK-ja po, pajtona? Pajtona për çka? Qeveri tranzitore. Po zbëhet sepse vendosja me 48 po bën. Qeveria tranzitore. PDK-ja dhe kishë falë, PDK-ja që dashtë me thonë LDK-s, hajde kënej, hajde se në regullim, veç hajde tek ne edhe kryet. Pra, nesër, çka mendoj që qartësohet pajtona te kjo që nuk mundet me shku më shumë se një javë situata. Se s'ka më karta të cilat përfundojnë. Kjo është bo e bajatshme, e lodhshme për publikën çdo 48 orë. Mendoj që kjo fundi javës, qëndrimi nesër i PDK-s dhe unë mendoj që edhe zoti Kurti me lëvizjen e vendosje, me ata që i ka aty në grupin e tij parlamentar, do të shkojnë drejt një përfundimi të situatës pafundshme, sepse nuk shkon më. Kjo nuk mund na javën tjetër, pasoj jave, me vazhdu edhe me 48 orë. Pra, do të qartësohet ose po shkojmë drejt zgjedhjeve, si zgjidhje që jashtëzakonisht nuk është mirë për Kosovën, për shkak të shumë rrethonave të aspektit gjeopolitik. Pra unë nuk mendoj që Kosova ka luksin me shku në zgjedhje, në zgjedhje lokale, në zgjedhje të ardhme për president e tjera e tjera. Po, sepse 100 deputet shqiptarë s'po mujnë më marrë vesh. E kemi thonë një vazhdimsi. Opsione ka meti, sepse është përmendur edhe opsioni që ti drejtohet gjykatës kushtetuese një pyetje se deri kur mund zgjash kjo seria me këto epizode çdo 48 orë dhe aty do të merren një epilog se cili është afati. Po nuk çon zgjedhje. Është temë interesant. Nuk çon zgjedhje. Nuk është elaboruar sa duhet. Gjykata kushtetuese nuk besoj që mund ndihmojë në këtë situatë. Pse? Problemi është në kushtetut. Në kushtetut është në neni 67, nëse s'gaboj ose 73. Do të thotë është ai formulimi që vetëm partia e parë mund ta nominoj, propozoj. Por nuk definohet as aspekti kohor, sa kohë, që është problemi më i ideja të kjo koha. Ideja të bëhet pyetje për kohën, sepse kjo përmendet shumë. Gjykata kushtetuese në vitin 2014, gjykata kushtetuese atë formulim nuk mund ta ndryshojë. Nuk mund dal jashtë as konturave të atij formulimi. Nga pyetja mund ta ndryshojë. Zgjidhja mund të jetë vetëm amendamentimi kushtetues. Nga pyetja mund të ndryshojë, nga pyetja që shkon nga deputeti. A mund të ketë afat kohor? Po tjeti pari, po derisa cili mund të siç është për formimin e qeverisë. Amo bashkem, hajt edhe për të kaloj ka si moment, a i ka numrat këj grupi tjetër? Jo, ideja është që qartësohen gjërat, o po shkojmë zgjedhje, o po vazhdojmë këto epizode. Po shkojmë epizode gjatë nuk e gjykata kushtetuese për zgjedhje. Është vendim politik, thirrën këta, mirën vesh, e votojnë një kryetar të kuvendit që me qunë një vend një tavolinë për bashkë e liderëve politik, pavarësisht bëhet as bëhet, do të ishte domosdoshme edhe për këtë fakt që të konstituohet parlamenti. Me deputet të mandamentohet kushtetuesa në atë pikë, do të thotë se bojnë atë fazë këtë punë. Atëherë ne do të ballafaqohemi sërish me këtë blokad. Ndoshta, mbajmë zgjedhje dhe prapë do të ballafaqohemi me këtë. Si zgjidhjes shpejt është unë mendoj që edhe PDK-ja në lojë, sepse momenti që zoti Kurti po tham me këtë rundën e fundit, unë po supozoj që s'mundet me te kalu qët problem, ai ka me thirrë me emrat hajde po shkojnë zgjedhje. Në zgjedhje LDK-ja ka mundu mos me shku, vere tregu arsyet, edhe mund të kem gabim, po jam i bindur për ato, edhe PDK-ja thotë po shkojnë zgjedhje sepse unë edhe marrë PDK-ja ka pranuar është para. Edhe momentin që vetëm këta dy pajtohen
Vendi shkon zgjedhje sepse e zgjedhin kryetarin e parlamentit, e shpërbejnë kuvendin, caktojnë datë, edhe këtyre tjerëve ju rosës, ju ro këmisha tamam, kanë me shkuar zgjedhje. Dhe unë thash, kush ka me fitu, të fakt. Kjo metet më pa kush. Humbi ne si qytetar, se mbeta poshtë me thonë, po si subjekte metet më pa, po në prapë mendoj që jashtë kanë me shku ka me frymen e të furtit. Okej, po e them në mënyrë krejt. Betet për të parë. Po e them në mënyrë krejt figurative, metet më pa edhe nesër se cili kam qenë epizodës e re të serialit për konstituimin e kuvendit. Dhe thash në mënyrë krejt figurative. Zoti Koci, faleminderit shumë. Zonja Luzha, faleminderit shumë. Meti, faleminderit shumë. Zoti Drenori, faleminderit shumë. Mirë se dashur, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Mos harroni na ndiqni edhe në platformat tona online të RTK-s, në TikTok, Facebook dhe Instagram. Mirupafshim.